Policia ka rrethuar zonën dhe po bën hetime. Në këtë pjesë të lagjës së muhaxherëve në kryeqytet ndodhi një plagosje e cila si shihet në këto pamje të siguruara nga Klan Kosova, por të mbuluara për shkak të rregullave të raportimit, u krye pas një përleshje fizike mes viktimës dhe dy personave. Rreth orës 10, policia ka marrë informatën për të shtëna me armë në rrugën Bedri Shala në Prishtinë. Me një herë pas marrës informatës, policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme që konsistojnë në hetimin e rrethanave që karakterizojnë ngjarjen. Bazuar në informacionet e para, raportohet për një person të lënduar, i cili dyshohet të ketë marrë lëndime nga arma e zjarrit. Klani mëson se viktima PG mbeti i plagosur në këmbë për çka mori trajtim mjekësor në klinikën emergjente të ÇKUK-s, mirë po vetëm për shkurt. Pacienti ka pranuar trajtim mjekësor dhe më pas u shliruar për në shtëpi, me që nuk ka pasur më shumë nevoj për trajtim në ÇKUK. Familjarët e viktimës të cilët nuk pranuan të flasin para kamerës, pra pasaj i than klanit se nuk i din as arsyet e kësaj përleshjeje e as nuk i njohin të dyshuarit.